Kryetari i Partisë Demokratike, Dega Durrës, Ferdinand Xhaferi, ishte sot në bashkinë e Sukthit në qarkun e Durrësit, bashki e cila u prek jo pak në tërmeti i 26 nëndorit të vitit të kaluar. Xhaferi pa nga afër disa nga banesat e dëmtuara nga tërmeti në këtë bashki dhe foli me banorët. Sipas tij, situata në Sukth, si kudo në Durrës, është e njëjtë. Dhe pse kanë kaluar thuajse 2 muaj nga tërmeti, qeveria nuk di se çfarë ka bërë dhe se çfarë pune do të bëjë, tha Xhaferi. Banorët e kësaj zone, ajo që unë do të thoja është që këtu brenda territorit të bashkisë Durrësit nuk ka rëndësi se ku je. Je në qendër të Suktit, je në Ishëm, je në Manz, je në lagjen numër 1 të qytetit, je në lagjen 18 apo je në plazh, ajo që i bën bashkë të gjithë qytetarët e bashkisë është braktisja e qeverisë. Është papërgjegjshmëria e qeverisë. Zoti Rama në mbledhjen e dytë të komitetit të kombëtar të shpëtimit tha që deri me 16 dhjetor ne do kemi evidencën e parë. Kaloi 16 dhjetori, kaloi 16 janari, qeveria jo vetëm që nuk ka filluar të punojë, por akoma nuk ka përcaktuar çfarë pune ka për të bërë. Xhaferi theksoi faktin se në Durrës janë plot 4000 aplikime për bonus qiraje. Dhe duket që në këtë pjesë ka një keq menaxhim të punës. Janë më shumë se 4500 kërkesa të aprovuara për bonus qiraje, që do të thotë 4500 familje e kanë shtëpinë të dëmtuar rënd. Deri sot me 24 janar janë aprovuar vetëm 950 bonus qiraje, që do të thotë në çdo 10 familje që kanë shtëpinë të dëmtuar rënd, vetëm 2 marrin bonus qiraje, kurse 8 të tjera ndodhen të braktisura, ndodhen në duart e papërgjegjshmërisë së qeverisë. Sipas tij, ashtu siç ka ende banesa që ende nuk janë inspektuar dhe kjo e vështirëson situatën, pasi banorët ende nuk dinë se çfarë do të bëhet me shtëpitë e tyre. Qofse shikojmë janë mira banesa që kanë dëmtime të konsiderueshme dhe qeveria nuk e di. Akoma nuk ka përcaktuar se çfarë duhet bërë me këto banesa që kanë dëmtime të konsiderueshme. Deri më sot, po mbushen 2 muaj. Kam përcaktuar vetëm se janë 60 shtëpi, 60 ndërtesa për të shëmbur dhe për 92 të tjera që kanë dëmtime të konsiderueshme, 36 nga të cilat janë pallate, kanë kaluar 2 muaj dhe qeveria akoma nuk ka përcaktuar do shëmben apo nuk do shëmben. Sikurse për mira e mira banesa të tjera me dëme të konsiderueshme, as kërkush nuk e di të thotë çfarë do bëhet. Ndërkohë që nga ana tjetër, i pyetur nga media se çfarë ka bërë opozita në këto ditë të vështira për Durrësin, Xhaferi u shpreh se përveç faktit që Partia Demokratike i ka qëndruar pranë qytetarëve, ka dhënë dhe propozimet e saj për dalje nga kriza, ka ofruar specialist, por qeveria sipas tij nuk ka dashur që të prek lekët e oligarkëve, ndaj dhe situata është tepër e vështirë, dhe pse pas pak ditësh pushen plot 2 muaj nga tërmeti i 26 nëndorit. Unë për të qenë fare i sinqert dhe i hapur, opozita, pra Partia Demokratike, ka bërë atë që duhet bëj çdo opozitë serioze dhe e përgjegjshme. Që nga dita parë, më kryesorja jemi gjendur pranë qytetarëve, në çdo familje, në fshat apo qytet, kemi qenë pranë, dhe njëkohësisht i kemi sugjeruar qeverisë se çfarë duhet bëj. Pra kemi bërë që i kemi thënë qeverisë nëse duan teknik, ja ku janë 400 teknik që të bësh ekspertizën. Sot me 20 jemi në fund të janarit dhe qeveria akoma nuk ka, janë 92 godina që qeveria nuk ka përcaktuar akoma se çfarë do bëhet. Pra duan ekspert teknik, ja ku i ke 400 ekspert teknik. Të duan para se nuk ke para, ja ku janë 150 milionë euro të koncensioneve. Lëri pazarat e tua me koncensionet dhe çoj këto 150 milionë euro të qytetarët. Të duhet të më këmbja biznesit, ja çfarë duhet bësh me biznesin, që është shumë e domosdoshme, që ka të bëj si me energjinë elektrike, si me pagesa e sigurimeve shoqërore dhe me gjithë paketën tjetër fiskale. Pra opozita ka bërë gjendë më normale që duhet të bëjë një opozitë në një vend.